Më ndjek. Bro, unë po të kallzoj ajo që ka thonë. Ajo ato fjalë ja ka thonë publikut e publiku i ka marrë. Beson. Po, mos besoj që No, e, ato, Toni, unë e di shumë mirë, na po flasim për situatën e caktume. Personi që mashtrohet del shumë më mirë. Gjithmonë fiton. Gjithmonë fiton. Edhe unë ja kam pas thonë tash se kur ka unë nuk shku te shtrati, ai ka ardhur te shtrati, kena fjet edhe ka pas unë kam pas pëlqim real. Si kena bisedu desene personale. Është okej. Edhe ma kam pas livdu që që ke mirë, edhe në më fokusu që të. Unë nuk ndjenjat, se pak gafë se unë mas 14 vjetë më do dhe nuk më qajt. Unë kur të ftoft në brud, Po presim me shumë vesh më. E disa herë kam thonë, O brud, ti më ke thonë, po me një moment, problemi kur janë dy veta të lujtë, unë tash e marr rrezikin, atë kom thonë. Po. E Preferoj me marr rrezikun një javë ditë, se një javë ditë ka, su ka 500 ditë. Një javë ditë tash unë e marr rrezikin për me po. Unë e posh mbrajmë. Edhe që ato ftoft raporti, para se me dalë. Tani ajo një keq, Po se unë që ti ke dalë për fajtësoj. Kështu ka, është fakt. Tani janë do moment, edhe kja ka thonë, tu një e du, du të ka thonë, edhe kur kom të qojtë, nuk e di tash emocionin që shikon. Unë nuk është emocioni jam. Më vjen keq vetëm një gjë që ti ke menduar që ajo ka pas pëlqim për ty. Po. Po nuk e ka pas, bro. Prapë se prapë, unë e di që s'kom dalë kesh në atë raport. No, okej, ama a di që shke ti? Pse? Ti ke dalë, po shko për mas një qikës, që ajo qikë shkon për mas një djali. A peshe ludo se ty kur nuk ki Unë këta unë isha ty me të thonë, ti nuk e bësh e vesh. Po, po tani hini alianca, u përzënë zanën. Edhe unë e bëjsha atë isha, okej, ideja më konë që në aliancë, kja qënë zullum. Një çik ma dip, ti Okej. një fol për ego. Për me masku lojën, thësha kja shkon Po, hajde, bëm, pas apo e unë e tash instaloj lojën. Kena bisedu që të thane, publiki i ka po. E tash ti. Se tash t'ja ki pa na dy, folmi, po as nuk e di çka ka ndodhur në shtrat të ti, as te unë nuk... A di kuptu? Po kur kum dal dy ditë, Veç kur nuk ki kundërpërgjigje mi. ti si shokon. Kur ti nish për shembull që kushtrimin që fol për ty non stop, unë kur se kam besu. Prap kapesh te kjo. Sha, what the fuck, kushtrimi se po... Se cilin dhe shumica, thonë, shumica këtu nuk i thonë gjanat e këtu. Ti di Po, shumë mirë. unë e pe di, po kur ti nish, prap se prap, edhe pse e din, Emocion ndryshe se je jashtë. që kom të di meld. Ti unë nuk fajsoj ju noti, sepse ti çaq din. Okej. E ti për të mirë din çam ki thonë bani që ma ti Na kapsu. Ludo mos i besoj se është manipulues. Se e ki pa. Në izolim. E ki pa që është kaçi. Edhe kur i bosh edhe shaja, të fol. Ti ki dal do me thonë masha e Ludo. Din, e nisha vetëm pak. Ju dy keni pas nevojë për përkrahje për një personi si ti. Duke prapë që dikush që e ke respektu. Keni pas kundër Okej. jo rasisht. Ama unë po një gjë ti të them, ka thonë. Edhe kë, Momenti që ti ke dalë, edhe kë. unë nuk jam gëzu për daljen tonë, jam gëzu për daljen e kushtrimit, për, që ka një O, kushtrimi. noti, Sepse unë në o, atë të paktën moment, unë e shkova unë me kushtrimin e kam raportin e mirë prej fillimit. Unë të paktën A mujt kupton? njëjtit shkova mas Nuk një është- mijë e gjysë. Sepse mu, a Ti di mas çka më ka pesë keq aty dite. që do njerëz janë mundu me përfitu prej po, do, do. situatës për me Ka kriju përfitu në më ndam shumë, bro. Eksakt. Kështu, ata kanë përfitu prej Ja, situatës që dalje Just stare. refleshi do. Po, e di bre, o ton e di. Po dhe po Unë ka orë në favor, o bro. e di, ama po, ndaj me jo, Sa shikon tonë? Qëndron te No, tema, po po në ndaj momentin me kur ata djeg mendoj diçka që që ne ta përdor bën, atë ti kapesh, situatë po ti nuk që ke dalë ti, po më na sulmu neve. E unë Te unë jam super kreativiteti kushtim, jam, veç a po e du me kam, ta a s'e kam, sqaru. a o kam Se ne e gjej si shumë bullizu, shumë ashtru, Edhe dëshmot me higjienitës, kohë. shumë ashtru për ato. Qëndrët te ajo që jena të bisedu. Drejtësia mos harra, te shqiptarët, Ama unë edhe te Jem vetvetja. tem Po, te ama që ajo diçka me më vjen Albën më që keto e që bo. njëra po shosh në Që që ne për kam atë pjesën që tha për shembull, unë po ta penat ma garantoj shumë unë me asnjëri pëlqy prej nesh Londrinit për s'ka shkak nevojë për gjë tjetër. fani Për me kështu, debate. se sa Beso. Lodën, Ama e keni përdorur. Nashta ti si Okej, po s'është ke ka esenca dalë, aty, është të esenca tret, se pse me po pas. ish muhabeti. Veç fakti. Ku marrë Na rrim unë shumë bashkë breton. A po, bud, unë ku marrë vetë, s'po sa që klient individual, mos s'm ka kuptu, edhe shiqy që u kuptu në prajnë. Unë thash edhe mram, me që unë jam kap të një situatë të toni, që nuk ka dashur më kap. Unë e thash më. Jem pa me tre veta. Unë edhe Albës kur i gjyshin 20 veta, a pse unë protagoniste që di vend kontra A, Okej, si pa fair play. okej. Ama edhe Që dolë që foli, unë e jera të dolë që të bisedu me dolë që. Nuk e marrë notën me bisedu. po, edhe unë aty çka Kur si kom thonë, Okej, ton, amo, Qa do thonë, more? Një sekund, ti po më fol për fair play, amo ti a ke Ah, po, okej. e po debatin par që unë fillova me Ludin, erë me mu gjujt Alba, erë me mu gjujt Noti, E ki shfrytzu, e të mos e ti më nkove që nuk dhash ty hapësirë. Unë e kesh vet, të mundu me shpreh mendimet e mia, me tre veta që vetëm me devijojshin muhabetin, o nuk më me mlan hapësirë me përfundu mendimin. Nuk e ki kapacitetin me lujt Duhet me vetë. kuptu edhe tjetrin vëlla. Nuk e ki. Normal. Se unë kur flas me ty, unë ty me të la me fol 3 orë mund na me fol se kam problem. Pasha Zot. Si pa bet. Po do të them. Amo këta katër veta, kur bën katër veta, unë jam vetëm, hapësirën për me fol duhet me pas. Unë nuk jam dakord as të katër veta to, po as të ju katër veta. Të jemi të qartë. Unë për atë pjesë aty, unë e thash edhe mram, jam kap, ndoshta me një situatë prej nxitimit, jam përfshi, sepse unë ja du të mirën, edhe mu ma zhduk, edhe prapë po ta them që mu prej kjo moral nuk është e rregull. Edhe të kam kazu qysh kisha vepru unë. Pastaj këtu secili vazhdon e interpreton edhe vepron qysh don vëlla. Po, po, dhe ki nevojë Se edhe këtu për nuk Notin. këshë. Unë e ti nuk do të me kanë dakord. Se me kanë dakord ti bën dy fituesa. Këtu një person fiton, një person vlerësohet. Argumente, Mo nuk më debate. kon dakord që e ki mendimin e njëjtë. Po, po, jo me zër. Nuk është diçka që duhet me ndodhë. Tash unë nëse kam mendimin kundërshtues, vish po du me të kundërshtu. Eksakt. Duhet me ndodhë nëse është arsyeshme me ndodhë. Ma boni pyetjen. A ki të karakterit s'fola kur gjë? A ki a kishe ndryshu diçka tash flok, ja kisha ndryshu. Po. Se te jam pyr rigolo. S'ka U kon pak si Betohem, jo qeshje, që ja kominati. po s'u kon që Tash ti pendojna pjesën. diçka apo dhe gjysh. Është djalë. Prap se prap. Po, është i ka Unë nëse jam gjujt e di për çfarë jam. Si lojtar lo do jesh. Më gjujt shumë është abstrakt, se Pse? për mu du të më konë e kundërta. Këtë fillim du të më konë abstrakt, tani më konë realiteti. Te pjesa te leximi i lojës, se edhe te strategjitë e lojës i kam pas shkruar edhe dikujt na jashtë që ka shkuar në Portugali, edhe është gati në finale. Edhe besoj që nuk e di çfarë më ndodh. Shumë lojtar i fortë. Po këtë kena zbatu na te puna abstrakt. Që luhet në Portugali nuk luhet në këtë. Që luhet futboll në Itali nuk luhet në Premier Unë League. po them që unë formatin, unë për veten, nuk e kam studiu. Prej momentit, Se vo, po shihet. Veç pak. Okej, shumë Tash e te studiu. është në rregull. Unë nuk kam hi me strategji. Lodo, Lodo shumë mirë e the. Jo, me lexim, me lexim lojës, ti si ki qare brut ku çkesh me një ekip futbollit, mos me kuptu lojën e futbollit ato. Okej, që unë kur momentin që unë hi këtu mundohem me kuptu njerëz çka analizojnë, çka mendojnë, çka veprojnë. Normal. A shumë në rregull kjo pjesë. Po unë, që për shembull Nuti, ai ka hi me plan. Me prek, Me laps. Po. Apo edhe ti ke hi me strategji. Shumë. Noti, o noti, noti. Unë kom ndru, unë shumë kom i me strategji. Ti ke hi me shumë strategji. Edhe ajo strategjia jote fillim nuk ka qenë e mirë. Jo dhe, Po dhe, tash ti je të ndryshu. ndryshu total, o brut. Okej. Unë ma shumë debate më të inse që tërgon. Po pra, po edhe unë po du Pesë debate deri tash. Një sekond. A mundesh me pranu një gjë tjetër? A Keni mendon pranu. a mendon ti që mu e lundrimit njerëz nuk na janë kap në mënyrë direkte? Moment, e para, unë nuk mu, nëse ti i fol, nëse Po dhe ti ju jeni bën kap edhe debat ta, me është Notin, shumë me mirë, gramatik, se ki ditë me dhëmë hapësirë. Kjo është, unë e kom thonë gjithë, edhe kolegëve të me, edhe njerëz që kom nejt, Me disa projme të menu që e kom Unë ti kom kuptu hapësira Por fjala matrapaz, Nuk ka pjesë hapësirës, se unë analizat nuk i kam bukfalisht. Joseli, di me lexu një lojë. Di me lexu një lojë dhe di mentalitetin e shqiptarëve, bro. Shko të shih. Po, ama te pjesa mentalitetit ti, si gjë që je rrit jashtë, unë prej ti kam prit tjetër gjë. Nuk bëj me lut Zvicerane. Nuk o që ishte me Luiz Zvicerani. Po ti e Unë ke kur vi mundësinë. Kosovë jam shqiptar, kur jam Zvicër jam zviceran. Adaptohna, bro. Ja, unë për vetë jam shqiptar edhe në Itali. Po po, po unë nuk punoj se në biznes tem, në Zvicër, edhe sigurimet janë ma shtrajta për shqiptar. Unë nëse nuk hi, për shembull, ti nuk mundesh, qere, merre Zhegrovën. Zhegrova është shumë lojtar i fortë. Jo, jo, jo. Ka lut ndryshe aty, ndryshe adaptohet të. Nuk ta cakton. Mu adaptu, se mundesh më vesh. do të mu të, do të mu të po mirë kjo. Ama ku je E nëse nuk adaptohesh, do të thonë ti je fix, po do ti me instalu lojën tonë. Okej, po. Ku del ti më mirë? Momentin që ti kritikon mentalitetin e jashtit, ty ken vet i jashtit, apo tu bë urë mes dy gjonave? Jo, unë nuk e kritiku, thash, the player nuk u adaptu, nuk u bë kritik. Çka ca? Unë veç te, kritika kon, kritika, jo. Edhe qasa që ke pasa kanë shumë negative për inatin ndaj lojës që ka ndodhur më herët. Ti e di shumë mirë. Po. Se ti e marrë me ego, edhe unë. Unë më ka ardhë keq, se ti nuk e kuptojshe. Edhe që aty unë e kom, nuk u kon negativ, që aty e kom rritë zonë që o njeri. A di çka? E bardha është e bardha, zeza është e zezë. Që aty, A di kush e ka marrë me ego? nuk e kom marrë. Ngam një sekond. A të kujtet një fjali që a ke thonë Lundrimit? Ku fol për situatë i ke thonë që ku jam unë që e ku është Klodi për punën e Benitez. Muna me shfrytëzu Ti a ke thonë Lundrimit. si E lojtar. u kon tjetër, Pa se i aty ti ka marrë. lind, ja, aty, pa aty ka lind pjesa e egos, masanej vlla është reagimi jem është i domosdoshëm, unë duhet me të kallzu. Edhe jemi po. Edhe jemi, nuk, nuk ka Po ti e ke fillu, se mos më shkoj thonë se kam fillu unë e lojën e egos. Te, te loja egos, se merre pjesë për pjesë, bë, bru, të dëshmi sa Unë një ego në dy ditë më me mojtë, tani mo, fuck it. Okej, veç veç për E çfarë? arrën njeri, tu pi arrëk edhe emrin e, Se se e nëse shokëve të me i kom arru, Po ne mo. po ma ke përmend ti por. Bor, po po tani te ke shfrytzu 10 herë. Edhe ma shfrytzove të kjo. Po jam iratove një Qe, sen që për mu, për mu Për mu sa. Për mu te unë qëshe... Marrë me pjesë nuk është Nga. rregull. No, no, no. Po ti S- ë, është subjektiv. Menimi subjektiv, çaj bje? Mendimi jam edhe për këtë pjesë. Merci. A më kuptove? Jo, jo, veç Menimi subjektiv. Tash ti, te gjonat e pëlqimit, une qysh veproj e ti qysh vepron janë dy sene ndryshe. Patjetër. Edhe edhe i ide ka p- e, i ka ndohur një pëlqim që u kon gjesti me Gjenetën. Okej. Po mos harro se gjesti ka dalë mirë çato moment. Edhe pse u, u ndje i tradhtum. Unë që tu du me thonë se burrnia që tu e ka, burrnia nuk është veç ha, se unë di me bërtit. Po unë e kultura e nuk më lë me bërtit. Muj me dal një herë dy, po nuk dal ta jetën. Se nuk jam protagonist. Dje e po që shfura qetë brut. Na që na më çetit na po ka vazhdo. ndodhur. Ty të pengon kjo gjë. Na ka ndodhur. Edhe është shkuar. Që tash një qetë kur bërtet, oh, Një sekond. njerëz më në robotsim. Kur e rris zonin, edhe shoqëra Arditi ka fol për këtë pjesë, nëse rris pak zonin, ashtu unë në në debate që flas me bindje për ato që e thënë. Ama me bërtit ashtu, me bërtit ashtu që po ata që thash boll, bollni mo, mos i leni çikat më u preken moral njëra me tjetrën. Se për mua, A reagova, jo. se këto dyja më u kapën moral njëra me tjetrën ashtu. Alba, je Nuk ja vlen. shumë gabim këtu. Po, tash ti, Shumë gabim. Je tash shumë ti, gabim. se qërë unë jam të menu shumë të sene, brut, në katër të lojës, okej? Që edhe e bërtit mja, do të mu justifiku këtë, se nuk ta kuptojnë bërtit. Po, për çfarë po ta them thonë? Po tash ti, a do të me bërtit për me të kuptu? Jo. Jo, ama ka raste që ti bërtet për me të kuptu. Ja, unë e kom bërë që gabim që nuk e bëj, mo. Po, as unë s'du me ba mo. Ama, kur të preken moralet, ose në momente do të tjerë, të do të me reagu vlla. S'ban me i lon. A po vetja, You see. se dikush i ka mendimin kontradiktor, se është protagonist. Dje kanë marrë një opinionist protagonist. Brut, në mënyrë direkte, apo shumë tha. Po, dje që shfol, që ti e viktimizu. Brut. Qysh, qëre, me ta thomë që viktima kuptosh në hall, që njerëz nuk kuptojnë çfarë është viktim edhe viktimizimi. Viktim kur ti unë e du ti me pa. je në hall, kur nuk njihesh keq, është viktim. Kur këshyr me arsytu viktimën, atëherë i tu viktimizu. Unë s'kom fol një javë ditë një komik Albës, veç mos më ni keq. Një javë ditë. Se në mënyrë ma direkte, më thom, ti, ju ndoshta, ndoshta, Si kur të jep hapësirë ndoshta, mund më kish kuptu, edhe mund më nuk kuptu. Në dy raste, edhe ti e lën vetë mendimin tënd me reflektu. E, o lëdë, lëdë, që edhe këtu. Aja në mënyrë direkte tha ti, Po, no, s'po du me kallzu këtë. No, ej. Vazhdo. Mo, No, nga vazhdo. veç pak. fal. Mo, Në mënyrë direkte, po, klar. budall. S'ka të sene. Të mërshit. E, në mënyrë direkte tha ti je personi që i del hak dhunësit vajzës tënd. Ti i del hak. Tri herë e përsëritë, thoshin, se me pasom ndoshta i del hak, Diku e ke hup ti këtë pjesë. Një, një Unë- pjesë të vogël. Një, veç një pjesë Po. kritik të vogël. Kështu. Ti, Po dol hak, shu që më dol në hak, ju dol hak, edhe ja i tham FLM. Se ju e keni kuptuar, edhe pse që publika ka kuptuar. Qeni sekond, tash. Se vetë ka orë ka kuptuar. Që ke bën palin e parë për veti. Momenti që ty të përmende çika, unë jam kundër. Në atë aspekt me dhunë, me një fjali, me përmend dhunë, veç ta përfundoj, se unë në këtë pjesë unë jam me ty. Me përmend dhunën edhe çikën, ose me pas përmend mund dikush motrën edhe çikën, edhe unë isha qartë. Edhe këtu je shumë në rregull. Problemi është te Alba, kur gjuhet, gjuhet në mënyrë. Tu sjell rrotull në mënyrë inteligjente që mos me bë ofendim direkt, po me ta prik. Atë Ke direkt, po, se ai se niti, se ja shpjegoj tani Hygerta. Po prit, po dhe, mas s'u Hygerta, fol që po o vetëm e mbyllën temën, vetëm e di, vetëm e mbyllën temën. Amo, nëse mban me një gjë, kur ndodhi ajo situatë, unë e ma shpjegun e unë e thash një gjë. Ajo nuk ka ofendu, ta ka përmend me një qasje, po me të bë keq, po pa të ofendu në mënyrë direkte. Brut, unë vetëm Edhe ashtu doli edhe te opinioni. Aty, a ka ndoshti me lyt mos smart, me fjalë, me ja sjell keq. O s'po du me ja sjell keq. Po ja bro, ti duhet se kjo është vetë mbrojtja. E, jo, unë qëre, unë i thash, se në fillim këtë rreqë plak. Unë i thash, nuk ka pos empati në atë moment. Po, edhe kjo e vërtet, kjo s'ka empati. Nuk ka pos empati se ke mënyrë direkte. Edhe lot që i ka pos më, Edhe nuk i besoj. Unë veç se nuk e kom prit si ne pynin E merë që ma ranë është me tranu sa me qo. Se kur qonë, veç të prek. S'ku me thomë ta... Unë me thomë, ej, që po fol, edhe nuk u kur gjë. Qëre, ta marrë një shembull. Ka pazol me zardzin, kybe Juzi, herën e parë. Veç se e ka përmend kumbin, se u konë ranë. Ma ke që me tranu, sa me qo. Më falë. Ama, çka po mendon ti që po më përmend mu Labinuti kombin? Aran. E Alba që më thotë je tradhtar i kombit. Besëm që del. Po inshallah dalin, se këto janë fjalë trona. E, unë e thash, ma ke që me tranu, sa me qo. Ma ke që është me tranu, sa me të rrukë shpullë. Rëndësien, peshën që e monti emocionalisht, është shumë e fuqishme fjala sa plumbi. Sidomos te pjesa familjare. Edhe one që tu, kur e thash tri herë, së ndeshta me ngu me vëmendje, mos po thot ndoshta, a dol tri herë që i thash? Hajtë të jel njerë, së ndeshta thësha, mundet me arsyetu, s'ka pas arsye heq. Edhe që ato, edhe Alba, edhe erdh, më tha, po du me kërku falje, se se opinionisti vet e ka pas gabim. Po, ama unë e kësaj nuk i besoj. Po, na po. A, A ban me ta thënë një gjë tjetër, a diku ndodh gënjeshtra e Albës? Se inshallah e ke kuptu Alba çka ka bë më. A thash, thash, nëse o, nëse o sikur në prime, thash unë vetë i vi njerit. Po. S'ka nevojë kjo më marrë vetë. Se më zemrën e kam gjashtë, zemra e thet zemrën. Po, ama vetëm një gjë po ta them, inshallah e keni kuptu Alba si është, në momentin që ajo e kupton që ka bë diçka të vogël gabim, ja nis mu viktimizu si më, sepse ajo vetë filloi me ti nuk bën viktimizimin në prime, ajo e boni. Ajo e boni, e sjellë situatën për me e bë ajo vetë, pastaj u bë kishe mirë, erdhi me fol me ty, edhe të kazon për veten. Kjo është manipuluese. E di, po te vajza, që te shiqysh që s'të ka prek, inshallah nuk prek këtë familje. Seriozisht po them. Jo, se nuk ken mo smart. Nuk du me shfrytzu. Ose shfrytzoj që cen, se jam tip emocional në familje. Edhe në qatë moment që u konë, ditëlindja jam, u konë një konë plot sene që mu kanë Të shfrytzu. tonin e kanë trenu me emocionalisht. Nuk mundet më të përmen. Edhe një javë përpara mu përmen apet, brud, kjo veç me qarru. E unë e viktimizeme? Po, e di. Po, Brud, sa fe dy fois, është e dyta herë. Po. Që të ndodhë. Ama, Tash të ndodhën në tretë, unë tash që po mbjesi unë si viktimizim, kur mu më gjuhën, a ban me ta thonë një gjatën. viktimizim atë që është, e krijon një situatë, e pret që ta thot, Okej. A ban me ta bëni pyetje? s'kom kriju situata, as nuk më lon hapësirë. Ta bëj një pyetje, sipas teje, është më e rëndë Eliona që të thot ty që a provokohesh nëse e sheh brendshme të çikës tone, Edhe të modrës. po, që ka dash me ta bë si krahasim, apo kjo që të thot ti për krah dhunën ndaj çikës tone. Cila One, është më e rëndë? me e rëndë nuk unë e Albës sa e Elionës. Po, Prit pak, ne ne vlesh ta përfundoj. Qysh dolën opinionet kundër Elionës, qysh dolën opinionet pro Albës. Ga. A diku kom gabim të Eliona? Po ajo ka gabu me atë pjesë, unë i kam thonë. Ka gabu se e përmeni qikën edhe motrën. Kurse te qika, normal që nuk më pengon se unë e në vetë bob vetë në. Po te motra, i thash nuk jam asi pisim, si këta ti ja këshyr motrës tone. Jam për fjale. Thash, nuk moj. Edhe te, unë kom bisedu me ta, ka dalë E, mos vazhdu, Sa i ne Jena të fol si njerëz, ama na lë. Si fëmijë. Qa kena me bërë? Po de, dëgjo, po mos na ndërprej. Okej. Që as po mbidhet me bisedu. A, besan. Veç që është të. A më kuptove, okej. Në rregull. Ama e kuptove krahasimi dy situatave shumë ngjashme, ku a kanë opinioni? Keq, Mu i mjati E të breti baju. me ardhjen tonë. Ik, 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 Me Elin e kom bisedu, këtë Ik, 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 shumë ik, ik. korrekt. Ik, shpartallohu. Qëre, me A i Elin, bjen baju bre shpartallohu, a një Po, të sen. Se më qveni. e, unë me Elionën nga. A, a po më beson diçka? Me Elionën ka ardhe Eliona se unë i keq. Kom bisedu me ta. Që që unë i keq për marrës, kom qajt të blull, se i kam do vjetë. Unë e pramë se prapë mendoj që ti, ti ke përfitu për situatës. O brud, pasha të lu, pasha qëtuj, mos më qelë sa boj, im konë unë e edi, brud, im konë të kalume, tendencioze. Bro, unë, unë s'besoj që ajo kish bërë një gjest tillë. O brud, Tu e nuk pe njoh. di, po, a, a qëre kontradita, të ishin konë gjojt me, ishin konë ndrysh. Brud, ka, kom shku me lyp diçka, kom shku me lyp diçka, edhe pesha, e që thira Edin tash, amo da, a din, mendimin, A mban fjalinë gjatë seksit. Di pa, di ku ke gabu ti? Fakti që ti të zhyrë, të ishin do ty, No, bro, ja. nga të palume, ama one nga, unë, se une ndi, ndikona, të që Unë ke për penisinëm nuk provokohem. Une, ti nuk provokosh, nuk jem të njëjtë, brud. Po dhe, di, di, unë, kur, po unë gjithmonë të kam thonë, Edhe. qysh kisha reagu une. Tash Tash unë, ti- do të ta shpreh edhe mendimin tem. Absolutisht. A ke po që une nuk shyri kur, në mendim tem, me të, me të bindë se që ashtu është. Unë e tham, unë që është ndikona. Edhe gjithë e qesë të vetja. Unë e për më vetje jam ndiku se thash, është një sen që s'du, se s'ko menu që bjen. Brut, kur qëre, senet, kur ti nuk i pret, ja i merr dy ditë ku e kupton, ja këshyr me analizu, ja ndikosh. S'ki ti mënyra tjera. Si 500 mënyra si ki. Edhe që tu, prapë se prapë, edhe mos më mbas shoh, fakti që i kom kalum, që kom thirr Edin, Edi e ka po. Edi tha brudo, unë e kisha qu shtëpinë Mos në me ta pesh. paston ajo atë fjalë, mos me ta paston ajo atë fjalë, shumë ndryshe kish rrjedh ajo situatë. Na shta kish, po normal që rrjedhet ndryshe, s'ka- ka, ka pas hapësirë, ka pas hapësirë debati. Kisha bë debatu, unë, ju, ja, ju, ajo. Eksakt. Edhe i shkon mesatare. Po. Ajo ka bë gabimin me reagimin, se ti, nëse ti reagon e ofendon, aty del keq. Edhe i thash, asnjë moment, që unë e kam ritmi që s'kam qef me fëndu. bro. Edhe e ke po vetë. Me? Nuk e fëndoj kohë. As sonë me ofendu në mënyrë kështu që është pa lidhje. E dim. Fjalë banale nuk i kam, këtu nuk i kam. po. Si, si pa, nuk shoh. Është momenti yt, Ludo. Kjo po... Tani të rëpet. Ja reklam, s'ka kona reklam debat. Ludo, kam një pyetje për Fol. ti nga Folmer Bur Fol, sponsorizuar nga Prishtina Rent a Car. A shishesh në pasqyre kur bon seks? A që një pasqyrë? Drej me thonë me pas një pasqyrë, po, po, shtar s'kam pasqyrë. Jo se do nise me pasqyrën, pastaj Ah. jo me fibrën që ka Me pas pasqyrë, më konë femna bukur, normal se pasqyra është në favor. Ose ose Ti, a me pas pasqyrë, ti harron femrën edhe që te ke ti, krevat, vetëm Po vetën edhe e te shef. ti, edhe te femra jot. Është shumë e mirë. Dhe mirë. Did I kill them? Yes, I love you. Ludo me pas I'm pasqyrën so proud of you. Është sa të kom të vor momentin. Merret me vetën. Me kështu ta më lidhë. Hati fëmist. Se i henën këta hupën, i hupën për sistemit. Dhe nisën të për ti, do... Kush? Te jashtë. Questo è com'era l'inizio? Kjo është intervista I të fjalën, se fjala në është mendime, fjala Po, Unë jam në të tonë çka ka dasht. Sa është edhe më mirë arsye tu për shembull labin që ka njëri që thot fjalë pa menu. E di, po Po këpja shfrytëzojnë kejt. e, ingenu, si thosh shep ingenuo ti ze. E je comprends. E. Ajo, 18 vjeçe, e ka atë pjesë, ti e din shumë mirë. Që i qet ka njëherë fjalët edhe Edhe Pa e që ato, që ato unë e kom shku, e kena bisedu një orë. Ja kom thonë ketë menime që i kam, pa u fëndu, pa kur gjë heq, thash kesha ke, mirë s'është, po dhe mirë s'ke bo. Po, po, edhe ajo atë ka kërku falje për A atë pjesë. pet tupin e qita në vijë, o brud. Atë ka kërku falje për atë pjesë. Normal. Ka ardhë, ka kërku falje, edhe unë ja kom dje faljen. E, Faljen, më falë. Amo, Unë e thjesht një gjë e kam bezdi. Unë e këto, kur të Tash fillojnë mu keq prek, nuk kam, brud, unë kam momente me Lionën si vëlla e motër. Kena bo kuzhinë bashkë, unë kom para se me një raport me ty. Me Liun unë kom nejtë shumë. Edhe prindit e mi e kejt kur e apo, se e kanë ndje që ashtu, unë e kom mbrujt si mutër, Po nuk e kam mbrujt për fillimin breton. Amo nuk kom pasur në kështu brut, se në di që e di që keq kuptohen. Po dhe po çata. Që tu gabim të ke bon. Po unë e kam lënë hapësirë për keq kuptim. Është fakt. Edhe i kam kërku falje. Luj, unë si këshill tash, që të thonë fjala me me rrëh këmë. I të bu gabimin e një që këmë. Total. E bile alo ma fort. Se jemi mes lujës. Edhe fuqizohen, mes lujët fuqizohen, do të thonë edhe mendimet. Unë bile kum bon fillim. The play abstract, pe përsëris pak, është në fillim ju në mes lujës. S'jam të lutem, tash s'jam të lutem abstrakt, qysh këtë ti. Beso. E, qëre, që tu je ma interesant debatin, hajde ditë për ditë, unë të mirë pres, a di që më mirë pres. Po unë du kështu i du Që kom thonë debat, kom i le bon, a i të kuptu farë debatin ato mo. Po pra ditë e bon edhe në lavanderi, edhe këtu me ludën e këta. Une, në asnjë moment, nuk i kipi një senit, edhe ti nuk i pi debatin. Po te pa ditë, aty e bone e u qove, e se Aja jo ke s'te qaj. punchline. Sa si mo, sa si mo, na, sa si mo na. Ja, se pa Ah, e, ti kë... Ja, atë është mos respekt. Qëre, Mo, ja. arti si art është subjektiv. Nejse. Shumë okej. Sa, je peux pas dire parce que toi aussi t'as des punchlines. Debat. Normal. Debat pa u ofendu. Ama Kapo, kapo të hyngi.